Okay, someone help with the other baby. Okay, come on. Okay. Yeah. Who's Linda? Who's? It's Linda. This is Marlon. I'm not a teacher. Yeah. Hi. Hi, Jim. Yeah, dear. S'ka më dyshje se njëra nga plagët më të dhimbshme për banorët e fshatrave të Kaçanikut dhe Hanit të Elezit në momentin aktual është egzodi ikja, e cila determinohet nga situata politike dhe e sigurisë, të cilës po i paraprin dhuna dhe represioni i egër slavo-karpatian. Vendkalimi kufitar mes Maqedonisë dhe Kosovës, Blaca, por dhe vendkalime tjera janë stacionet e fundit prej të cilave shqiptarët po nisën për të kërkuar një siguri paksa më të rehatshme fizike dhe shpirtërore. Kjo ikje ka filluar moti për të vazhduar edhe sot dhe është duke evoluar me tërë vrazhdësinë dhe agresivitetin e vetë para syve tanë. Kemi dro edhe është zotit e mos jetë e vërtet, por na bëhet se plani anti-shqiptar për shpërngulljen e popullsisë nga trojet e tyre, sikur po vazhdon. Si qeni në dieni, një numër i madh i vëllezërve tanë kosovar, këto ditë ja kanë mësyer Maqedonisë. Gra, pleshe dhe fëmi rrëfejnë për një golgot të vrasht të cilën vështirë se e ka psyri dhe mendje e njeriu të civilizuar. Rrëfimet në vazhdim si kur nuk duan koment. Masi nesën me gjujt, na adit unal diqka pak, atë natë aram, me pletë të ba, po i marën vesht që kanë mitë mikin me gjithë gjallin. Mikin e vlajt e kanë mitë me gjithë gjallin. Po kush e ka mitë? Unë se di të kush e ka mitë. E kanë mitë, nëse të kanë ardhë, e kanë marë. Kush e ka mitë? Që është ndodhë i vrasja? Vrasja kanë arë të shpia në barat, e kanë skrit dramën, sot hip në dramë. Jo grefe taj prapë mos me hip, atë më rena në dramë. Sot nuk po du me hip, ata në ma sapin a fatë vetë, ma të matë për me diskret, gjimësën e kretë, i heken e një gjimësën e. Gjalli më rena konë, gjalli vetë. Aj del me nërë para, sot. Ana ata e preptojnë me njerë si apin, a fa t'hiq. I vrajtën babë dhe t'ja? Babë e birë i vrajtën t'u ti. Edhe na, ata si ta kalzova, na mik e kimi ata. Mik vlaj. Aj, shoqe vlajt, vlao ata. E, tash, si për di vetë me thonë që na, ketë, në qatë gjende ishim që Mu, friga, adi, të shi mes, si di vetë, frik. E, na, nisëm me dalë, dikush para, dikush mas, dikush kaj, dikush si di vetë, i lam shpijat, qashtu, edhe dulim, kush patëm dokumenta, dulim. Kur dulim këtu të carina, carina sa dokumenta, me dalë batëm. Kush kishte dokumenta, il shojke. Kush kishte prap.
mishku në venë, vetë. Nëse kush meta gjë metë, ditë re ditë të i batë gjinja, të dalë të këne, të i këti tali me familje, me shpësho shpirtin. Shpijat vetë derën, kush ka pa gjonë, vë ka qelë derën, i kalon gjonët në borë, hiqë, qashtë, e që ka zgjidhe i kalon, më të cofë atin lirë. Edhe kanë ikë, kanë dalë. Ne ati, qështu. E, vëllajt, adje në katon ku jam konë, po ta ka dhënë e parat vëllajnë. Kanë shku, ati kanë thonë, a lirë ka pasë e vëllajt e në. Qili dhjerën, a kam shilë dhjerën, e në ka ikë për të tovë, ka ikë, adje kam, mi qatë sajnë. Thëto, qili dhjerën, shkujnë, ushtria. Sa kanë kërkush atë, i më qënë shkjem dhjerët, dënga, masa një atë, shka masë banë, shka masa. Senë ata, rake, praptojnë, anë. Kanë gjithë. Shka kanë gjithë atë, së dhjerët atë, se më kanë adje me pa, se shka kanë marë, kërë kanë punu, kanë dalë. Anaj që ashtë i kalonë malin, kretë klap ka ikë, ka shku. Me njerë pas vrasjes, pjestadit të LDK-s zëtë di ka for lohut me të birin, të nesërn filloj panika në popullat dhe kështu vendosëm që unë dhe djali agjës ti marim gjyshen dhe ti largojmë spari këto pasi që janë më plegjë nga familja. Pas ta jardhëm këtu në Macedoni të burri halës ku gjithëm mirë kuptim. Dhe... Qka ka ndodhë në fshat? Në fshat, atë dit që u lagum nga shtëpia, u fshat i u rëthua me forca ushtarak o policore sërbe dhe ka pas maltretime, plaçkitje. Gjitha ka ndodhë, sidomos në fshatrat Rezhans, fshatrin dhe braft që quhet. Qka më konkretisht ka ndodhë në të fshatra? Po, në të fshatra ka ndodhë atje gjindet edhe ushtria qëlimtare e Kosovës edhe për atë edhe atë fshatra janë sulmuar më tepër. Edhe në fshatin e Rezhans, për shak se agja im është miku i Gafurit, edhe atë shpijen e aty e kanë thy, e kanë shkatëru krejt, dhe aj atë dit me njerë është ju ka bashkan gjitur ushtërisë qëlimtare të Kosovës, dhe kështu edhe aj familjen e ka larguar nga shtëpia, janë vendosur në Macedoni edhe ato. Rrëthuan krejt fshatin aty, forcat policore ushtarake, pati kesh rrëtime të mëdha, lëvizje të mëdha të forcave, dhe u detyruam që të lëshojmë të gjithë shtëpi dhe të dalim në hante e lezit aty në qendër. Kështu që aty pati një shumë një numër i madh i popullsisë. Kështu që i kanë lëshuar fshatrat aty paratë që ka pasë, dhe aty ka pasë luftime të mëdhoja. Tani jam detyruar unë të dal këtu për Maqedoni, ku nonën, babën, vllavën, motrën e kam aty, sa të s'kanë pasë dokumentacione, kurse unë jam marrë pramë këtu. Edhe mendoj më këthi apet. Jem që lashpini, lashpesh borën e gjallit, edhe hekëm, të jek i colë, të jek i losë. Hekëm për qëta. Qëka ka ndohë atë jem fshatën e juve? Bën kërsitën, thanë të bën gajre, ka qanë e ka gjerathit, ka qanë inkit, për qëta hekëm. E më shela shpijen e redule, i mëra colt, në nësëm dule. Problemë o të shmi me nejtë natën, se kërseqin, o të shmi që i përna i në mrejna. Qështu? Po jo në familjen kita tje e kam, këtu në shpishe e kum lënë burin, vjerin, vetëm ato dhe. Kena më shelë shpijen dhe kena i kena dalë përshkat fëmive, vjerës edhe u frigoj shmi tepër maltretime. Fëmit ka ishin, u të qin me fletë.
ka ndër prej shkollën. Stasha së shkollas kërkun, po mërziten. Për shkak situatës të e për e vështirë atje. Kina hiki, su kina mor asë një tesh, asë një kanar me qizme. Tu hik, ha, bëvis kina dit asë tesh, asë kur gjom e mor, në aksham. Që shto nërë ki ki, ki vakt. Për kja meti. Ja, me vra kanë vra, me prej kanë prej, me... Shka s'kanë bon, shka kanë disht. A, sa ati gjasht në aksham. Na kena ndarë në përmat. Tre saat, 5 saat na ka shkue njërë të nëllatës. 5 saat. Me ka rikë më kanë qitën. 5 vetë me tërkuza do u lidhën e i grefshin tërma. Di për para, di për mas. Ata u lësin, hasin ka pak e uqin. Has ka pak e uqin, has ka pak e uqin. Kur kena ndarë nëllatës, A gjë, u thëja e karika. E atëhere, bash bota mënim, bash shumë, se së nërësh në datë kariken. E masane, erën dhe blasali atë. E muërën me traktor. E më qitën një blotë. E prej blotë, e masane, ku më ardhën me dronë të këune. Po atje në katonë, shka ka ndodhën atje në katonë? Në katonë, a gjë matonë ka ndodhën, shumë kanë bohë. Shka kanë bo, për shembo? Kanë vrao, kanë prej, kanë... Ato shpëja ti kanë prejshën, anë e maton. Në shati pëste ne kanë, kanë bo shumë grana time. E na me pasha porta, djallin, vjerën, në qike këmë qitë ka mali. Se i na frigu shumë. A kanë ndodhën shumë atje vrao si... Ka vrao, kanë vrao, vallaj, shumë. Në fshat keni kini lanën të ashtë atje në fshat? Fshat, kërka heqë se kina lanë ma. Veç kitë kina dalë. Kina ardhë në lesan kina nejt një dynet, se na përkatu në than nuk ban me nejt heq. Mëse prej ati jetë gjallin qikën, ma kanë qitë ka blauca në thonë. Mëse vjerën e kanë lonë shpini herë, mëse të nejësit kanë dalë dhe ata e kanë qitë me karikë. Se paralizu me ushtë, se ne kanë qitë kur qishë, pasha përtë nuk kave. Qa ditë... Natë në ditë që i vratën ato ditë paldonicë, na patëm frike durëm kofinë, me ikë me fëmitë, vete shtauta. Këto na metëm vjerria, pleshtë, tu kishmi mërzia, këtë na metëm familja gjemë fshatë. A kini marrë diçka me vete, a kini lanën atje diçka? Jo, këti kina lanë shpe, por gjë me vete s'kina marrë, veç fëmitët që kanë pasë veshë. Gjatë rrugës me fëmi, kini pasë në kraj, kini bajtën... Po, në kraj kina pasë, kina shku të e në kofina, kanë këthi prapë me nëzërë depozita për fëmi. Të e rinë azunë ullë, unë kisha frikë dhe isha po dërë në i kosh... Di po na... Po na zonë ati nulla, për kina këthi prapë. Edhe më kofinë këtu në... Kumërënëm të Macedonë, ato blacarit kishë ndarë... Na morë për më në apritë, na morë në apronë të e në shkopë. Na kina ikë për dimë se kina rao në lesan, kina nëjë dine qokë. Ka e shqipë të mjallin në maton, pustani ikin të u gjekë, na paqare me hikë. Kina nëjë dine të atë e masëni na qukë, kina orë për shkupë. E ne kina orë në granisë, na qka ishën me pasaportë atë e nanë, kina dollë, e mo difmi, gjolli, shuë që ato kanë metë, ato i kanë qitë, Ka i kanë qitë ato me të dhonë kështu so, s'ma mërmenja që i delë, po zori që ka të po bënke. Se heka që i kina hek, mu zvetën e në shpitë, në shpitonës, si i ra që, me di që kur në zarë. Tutë, gazë, bëllë. Veq i kina shu, dë gjonë që ka kina pasë, va kina qitë, dherën e në kanë metë në malë, ka kanë shku, ka kanë upë së dimë. Shpojnë e kina mqelë, kina lonë që ashtu, Allah e di mu se qka u bon ati në dhej. Kure këm pohënë se kretë fshatë e fillu në mu tërhekë, vetë mu në mejta në shpia tërë të dhonë në deshë diqish mu dytërë, po, fizelohemi, edhe atër i kumore dhe unë e familjë, kina prunë e nonën, në kumë prunë shoqën me fmitë edhe babën. Kurse në tritë,
krejt për shemë, ne kemi, imi mënu vetëm të jekmi familjen edhe fëmit, e ne të mëdhejt për shemë, ne menemi të kemi atje. Dhe ka shumë të rrisë janë atje në katon. Bashkët nuk i kanë shuë fshatit. Vetëm familjen i kanë ljargu edhe janë të kej përsëri në fshat. Në fshatin pustenik, tanë ditën kanë nga natu. Dhe me thonë prej orës 5 deri në 15 kanë nga natu. Pastaj kishin dalë policia me kamiona edhe ka shkuve në fshat. Dhe i kanë djekë me dorë, sa ato nuk janë djekë për iksin. Edhe janë tërhek atë kanë rënë në lisan. Edhe që ashtu edhe kanë dalë në fshat në regionës e në Garonës. Edhe në bromë janë të kijë përsëri në lisan. Na në fshat, në fshatin dinjës, dhe me thonë këtë teren i shkakon kufinin me Macedoni, o kështë veni minun. Me mina do po, me mina, bashkë në rrëdhë shpijës të ime, shkun po të as 50 metra, o kënë tabelja vendosë atë si u me minun. Na në fshat jemi i konë të izolium që të në verës, dhe me thonë prej kurit ka fillu ljuta në Kosovë. Nuk kemi mujtë me dalë asë malë me prej drumë, asë gjonë për shemët së në kina mujtë me ilqu. Edhe atë natë na ku jemi tërhek për i fshatit, disa mirë kanë dalë me kush ka pot pasaporta kanë dalë në kufin, e disa shka s'kanë pot, atë natë mo e kanë vendosë mina në mina vetëm, me kalu e kufinin dyqysh me dalë, në Macedoni. Na, kur jemi dalë për fshatit Dimës, në Blacë, ati shumë të rritë Blacës në kanë dalë, në kanë pritë. Në kanë shtim rejna, bukë në kanë dhonë krejtë, edhe në kanë thonë se në qëfar vendi do me shku me kere në kanë qunë. Na i na konë të shku rrugës, ka dalë ushtori, na ka thonën mësë që ishlen e shpija që së gucë kush. A ushtartë me maska, ata nuk u beseshmi e ne kina shlu shpijat. E kina lonë një plak, a gjë, asë nuk mundet me hecë, nuk e dim fatin asaj se kur. E ne tu plaçkit, ushtartë, tu hina për shpija. Qka vjetë që në batë? Po, qka mushin? Qka mushin? Këtë kina shku ati në kina netë mbëshet, kina netë kina hi grumbëll, ati me një podrum kina hi. E të netën ati në, ato më veç kur kanë krisë, më janë trishtu e në fëminja. Kur kanë krisën, në kanë trishtu, këtë më në fëminja, veç ka ishin, zdishin ka me shku e. Unë i kam 15, 3 gjeme 2 qike, këna i kam. Në kanë rrëtheku, e kanë të nërha. Pa të mundës të i thë, hajt t'ikmi, shë me bo. Ku marë pleqët, thmit, familin e këmblonat që, ku letë, ku notë, të krejtë. Këlla i kësha me bo. Këna orë në nësaktë, në shdrepëm, loku në kësha. O dhe shkëm e shdry pusht me kapër kraj, i smutë e për ci bane. I kësh në dhe gjallin në morë në që. O dhe që këqesh në dhe që është për në bojnë, a për në lanë që atëja. Për në më nëllë shumë, i nishmi bëmnimat, të në rëonë, jo pëbin sante, jo pëbin nisë, në atë të më sflej, gjithë dhapën. Në halon shpijë në që e kunet e krejt. Sfleq me heq. U desh me ike në lë. Së mi jenë për shkolle. Vete katra ku marë këto. Se të kërset me të shto bëmlina, me tut, me trishti, me drepu, me shpijë, me te, gjomja, me agrija, fëmija ato që ku me shkujnë asha me bapu në prejsin, që shto që aja i voglja. U desh me dalë, që gjasht jatë për shpijet jam këto të dalë. Hore vëllazën, s'kish na iken kur, po pi terorit ku mirë, për vëllazën. Me kësë mu i prej më barkin, e ka. Mirë po pej të utës, pej i terorit, atë arshin në përkaton.
Në shpita e me sënë kanën. Adje lufta në lezhan të kërise. Gjeska u desht me ikën edhe fund. Ati mund rrugës me hesën të jo përrumi. Me kërë me kalim kanë qitë ka që një djetër të pampuri. Me kërë me kalim ma, se dramë s'kam. E kemi hymë pampur. Të në pishe verit jom njësë në kam, të majtë për krahje me shtakë. Që kështu me shpyrët në ramër, Allah. Unë jam kësovare gashi, i këna janë aty në shpin shkollën, në kam shirë, klasës gjashtë. Këm lëna dy shokët, shokët, librat këtë aty. Për gazipit këna ikë. E me ikë ha, tu të ha sëtë, ha në esër, ha sëtë, ha në esër, këm e shkuë, këm e lanë shpijën, këm e lanë fëmijën. Do kishi pasosa, do nuk kishin, e do kanë me e në shpijën. Gjatë gjemi kam, dhe qika i kam, në matume, në kebat në shkija në shpija në kam. E bo, qa dhe të pëshëllëm, sin të dullëm. I këm lanë të kajt, me re, me qik, me mërket. Na të kajt, të dollë. Qa të me kajt, edhe na këna dollë, në të shpijes. E, dullëm të nëse të vozi, e pëm vazë. Këna orë të që kanë Volkov, ku në Shkup, ati gjallin me kanë zdi të tokë. Ku je kanë, a ke liftuë, a ke banë, shka ke marruë. Mishtinë në shtetë po legjie, ata e morën atë gjithë të orë, neve të navejtë kanë shka pëthojmë na. A pas pëthojtë të nërishe. Ishtë gjalli a gjamizë, gjalli së dike gungën. Aso në se dishna. Jo, ne, jo, këne, a petë ka dollë. Asë dishme jësë me fullë. A ke gjuj gjalli, dhe gjalli ka qëse në me zjetë. A ke gjuj, që atë e mërë dhe pak, ka jo, të s'ku në gjuj, nësë jam të une në shpe. Ta në ma, gjalli në mërën a gjë. Pritë se për vjen gjalli s'ka, pritë s'ka, edhe ata të e bon a gjë së valarejt, a gjë. Kërë gjë, kërë di, kërë qënë? Stanin, sa kërë di, ma, në s'ku du me dalë me këshirë, bëllëm. Këto i kam prind, nënën, këto janë fëmijët e vllavit. Të punatat, unë i kam vëqë të gjarë, burën e këmë lana që në shpe. Vjerën, kunet, punatat, kemi dalë që shkemi mujtë, kemi kanë të rësuar, më në gjithë që kemi dalë, kemi arë këto në shkopë. Që të jemi strehu, desat në reqët pak situata, kemi me ne qëto, me ikë. Në avnë atje ku jam të burë, jam me disë shkive, 5 shpije me këtë shqiptarë, qërët janë këtë shkije. Për natë na, kurë s'kemi fletë, kemi ne qutë, t'i pritë, kurë, sëtë nesër, qështë s'kemi gudzu me dalë kërkonë, në shpive që më shetë kemi ne. Për natë jemi kanë të rësuar, ato jo kanë veni bashkë në qendër. Për natë në kanë jetë milicia në shpe, ne ishin të shkijet, hakëshin, pishin, upinshin, arshin të dera në kërseqin. Me dollë, në pa orë, pa kur gjanë. Veç prejtë shme, që ta është kur, ka me ikë, s'kemi posa, s'ka me ikë. Që është që kemi ne, kur pa arau në shtratë, hunqë. Shtirë, që është blaznije një këmë lanë luftë. Vlavi veç në ka proktuar dhe ka ikë, ka shkur në luftë. Sdi, shumë shtirë. Me lanë familjen, me lanë me ardhë në vend të hujë. Sa këna nërë, a gjë ka nërë, për zëtë e kanë re. E kanë marë, i kanë cëptuë, mëte, mëta gjë, qëta gjë, mëta gjë, qëta gjë, vraj. Shka s'kanë banë, shka s'ka ju ka orë në kamë kanë banë. A va t'i pori, a t'i pori që s'kanë re, i kanë banë, për zë i kanë lanë në gjakë. Spate, spate, arme, i kanë cëptuë. Qështu kanë bërë? Ma, gjëtër, gjëtë i këmë lanë, a shkojnë luft, a ku shkojnë, Allah jetë devet. Gjëtë për cila, gjëtë në parë gjëtë. E franë, gjëtë gjëtë pa shkusë.
e cum bățel tu coit. Ai tu coit, na tu coit, veci aloie de ce și gioni. Kështë të të reguë, me lezhan, sërbëvesht në kanë kontrolu, pasosht të pozitët e kemi dërzu, ju kanë rapër qatë, nuk në kanë do. Këtu mu të Makedonët, më kanë shrypë, me qëtërejnë, kam me qëtërësullë, 6 veta, 7, unë e ismutë, në kanë shrypë në tokë, në licija. Kanë nisë më në këtë prapë. Se bepi që adrezën u të këtu nëhit, fortë su në drejtojshë, në ku shkoni? Shkojte Recepi Recep. Takom, takom. Dule, au, ku, ku, për me. Mendojmë në fshatin Krevenik se njëherë mos ta lëshojmë fshatin e ditërim deri sa ka mundësi ashton e tirta ashtë, por na erdhën ashton për forësat mdoja edhe granatimet pak mas lartë i fshatin 1 kilometër e gjithë. Esë mujtë mo me mëri, me arritën, me mëri, me nitën edhe fmit, edhe granimi, edhe kretë në fshat atje, se ditërun të granatojnë edhe të solmojnë. E kishmi ofër shumë. Edhe me ndu matë mendimit, ke fshati mërën më udhën, edhe unë nisëm nga fshati Greçan. Edhe kemi pas të ashti mundimet e tona shumë shtira, kemi pasën pleqë, sif një vetë që tone babën unë invalid. Edhe kemi mujtë qatë shumë me marë edhe me undimu dhe qish. Qish mujtë kemi mujtë me kuajtë do me kra, që shifni që babën janë prisi familjet 20 antarës. Edhe nënën fëmijët janë mujtën se që mund që të hikën ashtu në që kanë mujtën mi për cilën mi ndimu disa që kanë pas antarë familjes ma pak. Jam baba i këtane fëmijëve. Jam me dhe se ka që... që 27 vetë se ka. E më kanë barë në duha, e në kra. E më kanë përplasë njerë, ka më kanë barë njerë në Greçan. Adhe në Greçan faliminerës, në kanë balë me drëmba, e në kanë pranë këto. Jënë fshatë a kanë bedë dikush në fshatë atë? Asë të një. Një i gjallë, ku me najtë o vëllohë ata që të kresajtë bumet, e të pushtë të bom, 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 bom. Në hikëm pi qëse fregjës madhe, e kina gjallë me malë, me i gjallë, ka të lirë, loj, ka dhe gjallë, ka malë gjallë. Si njëri pëshatarë në konë, paqare këna rralë me qatë vjetesë. E sërë në kënë, këna lënë këna, lënë shkretaj, pëtë haqë. Kujdeset atjet ashtë për malin, për baktinë? Kërkush. Ja, kam betë vësët në shkretaj, pëtë haqë. Kam marë malin. Gjonë në kanë shtu, këtë shkretë, pëtë haqë. Na ditë dhe honë në qëndikër, honë ushtë dhe honë këtë. Po. Në kam vetë në fshatë këtë malli, këm pas ljopë, këm pas dhri, këm pas dhenë, këtë kanë pjellë. Di ljopë kanë pjellë, di pa pjellë, la kina qëllë djerën, e i kina lënë salamadi që ashtane, me kallë, me këtë. Këm lënë 30 pulja, këm lënë buktë, 6 pjekë, këm di pa pjekë, njën shparetë. Ta në aftimin, lëshë dhaltin, lëshë gjizën, lëshë kosin, kërëtë, mora fmitë. Hikë, nga natë në qështë së një gjëditi qëta. Granatime, bëmë, bëmë, nga nga në calë, këmë lirëmi.
Ma më këpëtën kam, djallin shpajnë, ki i madhim të ke hënon, të ke sot, përna që të vitë, unë atë di që këto baj bërë, shtën që të baj bërë, shtën që të... Ski zhak, zhak, ullë gjallë, që jetë rëmi i pinë shpajnë, që i ti ka e men me greqa. Di gje ma gje i kam, një kam ma gje, të liftojnë, që jetë nga ka pra, nuk e di ku a. Kina lënë që ashtonë me traktor, me mal, me... Ti njeri me shpaj, me rake, me... Keti kina leon që ashtan, veç mi ti hikmi, ti kur ta lismi. Po, si me thënë, rrethana tona nuk përshkruhen edhe nuk harohen deri në ndekje. Të është edhe nja me fëmijët pa shkollë, fëmijët, se di që ishë me thënë, me ti përshkru. Shkojnë shkollë, unë që më për shkollë prej Krevenikit në Lesan, ushtria, gjdo orë, kaloshin tek hapë të tjerë, gjdo hapë, fëmijët i maltretojshin, i pitëshin që i shtek, nëse pse ku shkojnë i po pitëshin si edhe për prindë, si qka kanë prindë, qka bajnë, a bajnë i armë, a bajnë i kështu, që të rethonë atë matë fështira për fëmijët e tonë kanë qenë. Ka keni dalë këndej rrugës? Këne, kur kena arë këne rrugës, fëmijët, ditë e ditë për para për granatimeve të mëdhaja, i kanë hek fletoret, librat për qanteve, dhe të mami në i tesh, të shi në i nënë se ndështë a jesmi malë, dhe i kanë mush qantat e vetat shkollës me tesha dhe jemi ikë. Dhe gjatë rrugës kena pasë që shto probleme fëmijët, me mujtë me hecë, jo, dikun baj, dikun krat, dikun qashtu, ti krej zhak, fëmijt, kena ra këto. Qashtu, edhe një kuna që ka kun pas edhe ajo tre fëmijt vegjel, ato ketë në kraj kena prune, lodhjet më dhaja, se di si me ta përshkru. Ska më dyshe se fshatrat e rrethit të Kaçanikut dhe Hanit të Elezit, pa diktuar janë duke shëndëruar në një kalah historike. Rrugët dhe shtëpit janë shëndëruar në një muze me fotografi të busqeshjeve të ngrira. Çdo gjë është shëndëruar në një heshtje të vrasht që lëndon çdo zemër të njeriut. Një maksim popullore thot, miku i mirë dëshmohet në ditët e vështira. Ndoshta hallet, brengat dhe vuajtjet e këtyre i kanakëve, përndryshe vëllezër dhe motra tona, do t'u lehtësoj mikpritja dhe bujaria të cilën u ofruan familjet tona këto ditë këtu në Maqedoni.